non immaginatore. Në një debat intensiv me të gjithë antarësinë dhe qytetarët, të cilët ju garantoj ju presin vetëm udhëheqjen, presin vetëm frymëzimin. Dhe ju keni çdo mundësi që pritshmëritë e tyre ti plotësoni tërsisht. Ky është një proces, e them përsëri, kompleks. Udhëheqja juaj në qarqe duhet një kosisht dhe paralelisht të angazhohet në debatin më intensiv. Së pari për këtë mision, së dyti për programin e fitores, i cili program në shkallë kombëtare dhe lokale do përgjigjet problemeve më madhore të qytetarëve shqiptarë. Por, me shpejtësi, duhet marrë fund psikologjia e qytetarëve dorës dytë. Demokratët s'mund të jenë kurrë qytetarë dorës dytë. Janë qytetarë të klasit parë, krenarë për idealet që kanë, krenarë me trashëgiminë që kanë. Ndaj dhe përcjellja e këtyre mesazheve konkretizimi i tyre është vendimtar për fitoren tonë. Personalisht kam besim të plotë tek se cili prej jush. Dhe unë u them demokratve, u them mbarë qytetarve, që këta drejtues lokal, të caktuar për të udhëhequr qarqet, nuk kanë asnjë krahasim. Nuk kanë asnjë krahasim. Me ansamblin e kolegëve të SPAK-ut të Edi Ramës. Unë u them të dashur demokratë dhe demokratë, qytetarë dhe qytetarë, se këta janë toksorë me tmeta, me dobësira, me mëkate të pamohueshme, por të krahasuar një për një, ju garantoj se ndryshimi midis këtij ansambli avoketën të interesit publik se ndryshimi dhe ansambli të kolegëve të SPAK-ut është si dita me natën, është jashtë çdo lloj krahasimi. Më thoni ju mua, si mund të krahasohet, me çfarë mund të krahasohet Belin Kliçi, një njeri i diplomuar në shkollat më të mira, pasardhës si një familje të shkëlqyrë, që me guximin e tij
me karakterin e ti. U ka dëshmua qytetarëve të tjerë.